Për të pyetur për koncensionin e sterilizimit, ish ministri Begja është i fundit që pyetet nga SPAK për këtë koncension, ndërsa më herët është marrë në pyetje dhe ish zëvendës ministri Klodian Bjepaj. Por për detajet tjera do të lidhem tani me Klodiana Lalën për të marrë më tepër informacione. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje Nisida. Kur ka nisur Klodi dëshmia e ish ministrit Beqa dhe çfar dim për lidhjen e ti me pronarin e kompanisë Sani Service që fitoi koncensionin e sterilizimit? Pas 3 vite shetime, Prokuroria e Posaçme ka vendosur ditën e sotme të thërras për të marrë dëshminë e ish ministrit të shëndetësisë Zoti Ilir Beqa. Koncesioni i sterilizimit është duke u hetuar për veprat penale të korrupsionit, shkeljes së barazisë në tendra si dhe shpërdorimit të detyrës. Prokuroria përgjatë kësaj kohe dhe nuk është pak në fakt 3 vite ka grumbulluar mira materiale nga institucionet të ndryshme, por gjithashtu ka marrë edhe dëshmit e personave si antar të koncesionit të sterilizimit, mjek të ndryshëm, infermier, por edhe ish zëvëndës ministrin e shëndetësisë zotin Klodian Repaj, ky fundit është pyetur 2 herë në prokurorin e posaqme. Me gjas, hetimet janë drejt fundit, për derisa prokuroria e posaqme kundër korupcionit dhe krimit të organizuar ka vendosur të thërras edhe ish ministrin e shëndetësisë zotin Beqaj. News 24 ka siguruar edhe pamet kur Zoti Beqa hy në ambientet e prokurorisë së posaçme, ku do të pyetet nga hetues të byros kombëtare të hetimit në lidhje me këtë koncesion. Duhet theksuar se koncesioni sterilizimit me vlerë 100 milion euro është fituar nga kompania Sani Service e biznesmenit Ilir Rapaj, ku i fundit ka njohje dhe miqësi me ish-ministrin e shëndetësisë Ilir Beqa. Por ndërkohë, prokuroria ka konstatuar se gjatë vitit të parë të operimit të kontratës koncesionare, është i kaluar shuma e parashikuar në kontratë nga 12 milion euro që duhet t'i kaloheshin, pra t'i pagueshin kompanisë koncesionare për sterilizimin e seteve kirurgjikale. Në fakt, shuma që është kaluar në llogarinë e kompanisë koncesionare është 17 milion euro, kjo sepse si pas drejtuesve të Ministrisë së Shëndetësisë është rritur ndjeshëm numri i operacioneve dhe nuk ka patur me sa duket një studim të qartë fizibiliteti për të përcaktuar edhe në fakt numrin e operacioneve që mund të kryeshin. Por prokuroria ka dyshime se kjo kontratë koncesionare është korruptive dhe është duke hetuar për mënyrën se si nuk u bë asnjë studim për numrin e lartë të operacioneve dhe gjithashtu është duke u hetuar edhe për lidhjen apo njohjen mes Ilir Rapaj, pra biznesmenit të kompanisë koncesionare dhe ish-ministrit të shëndetësisë Ilir Beqa, pasi ka dyshime se për shkak të njohjeve mes tyre dhe miqësisë së tyre mund të jetë favorizuar kompania në fjalë. Gjithashtu një tjetër pikë e errët sa i përket koncesionit të sterilizimit ka të bëjë pikërisht me qendrën e sterilizimit të ngritur në qendrën spitalore universitare Nën Tereza me një kredi të marrë nga Banka e Këshillit të Evropës, por kjo qendër sterilizimi nuk është vënë në funksion nga ana e QSUT-s, por i është dhënë në përdorim privatit. Ilir Beqa me sa duket të mbyllë edhe të gjithë sagën e marrjes në pyetje të personave të dyshuar si të përfshirë në këtë histori që konsiderohet korruptive dhe mbetet për të parë më pas se cilat do të jenë vendime që do të marrin prokurorët e posaçëm Edvin Kondili dhe Enid Nakuqi në lidhje me këtë koncesion të shumë përfolur. Pra Klodi është i fundit Beqa që merret në pyetje nga SPAK, por nga ana tjetër apo ju vjen fundi hetimeve lidhur me këtë? Në fakt, ish ministri i shëndetësisë Ilir Beqa është edhe titullari më i lartë, ai ka drejtuar dikasterin e shëndetësisë në kohën kur është firmosur dhënia me koncesion e këtij shërbimi, pra i sterilizimit të seteve kirurgjikale. Sigurisht që ky koncesion, rreth këtij koncesioni ka patur diskutime dhe akuzat të forta dhe të ndërsjella, duke qenë edhe se është tejkaluar buxheti që ishte parashikuar në kontratën koncesionare. Sigurisht do duhet të presim të përfundoj dëshminë zotin Beqa për të kuptuar se çfar ka deklaruar ai për para hetuesve të BKH-s. Sigurisht që është i fundit në radhë që pyetet nga prokuroria e posaçme për para sa ajo të marrë dhe vendimet në lidhje me këtë çështje. Ndërkohë që më herët janë pyetur të gjithë antarët e Komisionit Koncesionit të Sterilizimit dhe ish zëvëndës Ministri i Shëndetësisë Riepa, i cili ka qenë një herazi edhe kryetar i Komisionit të Koncesionit. Duhet theksuar gjithashtu se janë pyetur një numër i madh mjekësh, infermierësh, por edhe punonjësish të tjerë të shëndetësisë, por edhe ana administrative, pra punonjës të Ministrisë së Shëndetësisë. Janë sekuestruar
materiale të tëra dhe dokumenta të tëra për gjatë 3 viteve, duke qenë dhe në lidhje me pyetjen tuaj Nisida, duke qenë se po mbushet afati 3 vjeçar, prokuroria e posaçme nuk ka shumë kohë dispozicion dhe duhet që brenda muajit shtator të përmbyllë të gjithë hetimin dhe të marrë vendimet në lidhje me këtë çështje. Nëse do ketë ose jo të arrestuar në lidhje me dyshimet për korrupsion, shpërdorim detyra apo shkitje të barazisë në tendera, do duhet të presim verdiktin e prokurorisë së posaçme. Por nga informacionet që disponon News 24, janë gjendur prova që flasin për parregullsi, dyshime për korrupsion dhe shpërdorim detyre, por edhe shkitje të barazisë në tendera sa i përket këtij koncesioni. Faleminderit Klodi për informacionin që